Bashkia Shkodrës vazhdon takimet sensibilizuese në kuadër të parandalimit të kultivimit të bimeve narkotike në territor. Pas njësisë administrative pult, ishte rradha dy njësive të tjera në zonën e Dukagjinit, Shales dhe Shoshit. Në takim kanë qenë të pranishëm përfaqësues të policisë së shtetit, specialistë të Bashkisë Shkodër, administrator dhe kryetar fshatrash të njësive administrative në Shales Shosh. Ishin dy njësi të kësaj rradhe pas njësisë pult, si para disa ditësh u zhvillua takimi, ishin njësia Shales dhe Shosh. Tashma, prezenca e drejtuesve të fshatra, kryetarëve të fshatra, po ashtu edhe disa institucione, kryesisht shkollave, e përfaqësuesve të policisë, gjithve që mulojnë atë zonë me shërbime, e bani takimin mjaft interesant, u diskutu shumë hapun, edhe nëse mund të them vëmendja kryesore përqendrohet te sensibilizimi që duhet të bëhet banorëve të largohen një herë për gjithmonë nga mundësia e kultivimit të bimëve tjera, për shkak se një rrugë e tillë kompromenton shumë keq të ardhmen e njësive tona administrative, banorëve kryesisht, po në përgjithësi edhe krejt rendin në bashkinë Shkodër. Si që thash, takimi ishte konstruktiv, ne do të vazhdojmë edhe me takime tjera, sigurisht në njësi tjera, nuk do të ndalojmë, që se mund të them, ta luftojmë këtë fenomen në çdo moment, në çdo njësi të territorit tonë. Sensibilizimi i banorëve në kuadër të parandalimit të kultivimit të bimeve narkotike në territor është një prioritet i Bashkisë Shkodër. Takimet me njësitë administrative do të vazhdojnë dhe synohet minimizimi drejt zhdukjes së këtij fenomeni që sjell pasoja të parikuperueshme, jo vetëm në jetën e atyre që e kultivojnë, por edhe ata që vuajnë pasojat nga konsumimi i bimeve narkotike.